këtë djel dhe ky vakt do tjetë një vakt shumë kalorik për të gjithë juve që në ndishtë nga ekrani, sepse këtu ka shumë energji dhe mbi gjitha kjo energji është pozitive. Në ndjekin të djelave festat, përsëri e djela përkon me pashkët ortodokse, kremtojnë të gjithë besimtarët ortodoks festën e tyre sonte me zgjedhra qirimeve që janë ndezur ngrënë në mesnat në kishë, mes lutjeve për një jetë të bukur dhe të gëzuar. Ne ju urojmë të gjithëve që t'ju plotësojnë dëshirat dhe ëndrat, dhe si gjithmonë urimi më i bukur është ta keni jetën muzikë dhe vetëm muzikë. Ne që merremi me muzikë me siguri do urojmë shumë gjatë, sepse është me të vërtetë një punë shumë e bukur që na mbush me energji, që na karikon çdo javë të ngarkuar, megjithëse tensioni është aty ku nuk mban, një përpjekje vazhdueshme e gjithë stafit të produksionit, e juristëve e konkurrentëve për të cilë një show gjithmonë në rritje, gjithmonë më të mirë. Sonte kanë mbetur vetëm 11 në garë dhe natën e kaluar, ju siç e dini, ne kemi ndjekur një sfidë dinjitoze midis dy skuadrave, skuadrës së Vesës dhe Albanit, ku Amarildo dhe Besa kënduan për të luftuar dhe për zënë një vend në natën pasardhëse që është kjo e diele sotmja. Besa u largua, shtypje ka komentuar largimin e saj, ajo vetë është prononcuar e para kosh me ikja ime nga X Factor, po Besa mos harro që ke një diplomë me shumë vlerë për krahas të gjitha arritjeve të tua dhe investimit që ke bërë në muzikë, kështu që gëzoju kësaj nate, edhe pse jeni ndjekse nga ekrani, je një nga elementët më të mirë të këtij programi. Është një përgjegjësi e madhe artistike dhe morale në fakt edhe për katër antarët e jurisë, të cilët përmes punës së tyre zgjedhjes së muzikës së duhur për secilin konkurrent përcaktojnë në këtë mënyrë ecurinë e këtyre talenteve në këtë rrugtim të gjatë artistik i cili përfundon në muajin qershor. Ne jemi gati t'i ftojmë ata tani dhe jemi gati zbulojmë se ç'repertor dhe ç'kan përgatitur për konkurrentët e tyre. Zonja dhe zotërinj, mirpresim ata. Katër antarët e jurisë. Në Wembley Arena, ku në finalen e X Factor 10.000 anglezë të ekzaltuar bëni tifo për konkurentët e tyre të preferuar në finalen e X Factorit, e kam parë dhe në San Siro në një nga ndeshjet e jashtëzakonshme. E shoh edhe këtu për të tretën herë dhe jetoj për si gjallin nga skena entuziasmin e publikut. Mirë, ju e dini që kjo platform ka një sekret, dhe në qoftë se ju nuk votoni, konkurentët s'kan gjë në vijim. Është shumë e rëndësishme, me të vërtetë e rëndësishme që të kemi sasi votash. Kjo e bën dhe më të besueshëm rezultatin, është një përcaktues më i miri trendës në mbrëmjen e sotme, cili do të jetë ai që do të largohet nga shtëpia, duhet të jetë elementi i duhur që ka ca x sa më pak sa të tjerë që do vazhdojnë garën, se të gjithë janë spikatur përderisa kanë arritur këtu. Prandaj vëmendje, ju lutem. 55005, ju keni dhuruar vetëm 50 cent nga Kosova dhe 50 lekë nga Shqipëria dhe keni bërë që misioni X Factorit të jetë i mundur edhe në Shqipëri, ashtu siç duhet. Gjithashtu ju rikujtoj që ne kemi një faqe sociale në Facebook. Siç e dini, interneti dhe teknologjia janë një fenomen i paevitueshëm, ne nuk mund të mos ishim të ndjeshëm, ndaj duam që në fund të këtij formati të kemi pse jo për 100.000 fansa në faqen X Factor Albania me 2i. Ja ku është faqur këtu në ekran, X Factor Albania ka një buton like, pëlqej, shtypeni këtë butonin dhe bëhuni një zë më shumë që jep mendimet e tij të pakursyera për formatin më të ndjekur në Shqipëri të momentit, X Factor Albania. Jemi gati tani? Jemi gati fansa? Jemi gati të prezantojmë protagonistët kryesorë të këtij filmi? Luftojnë të gjithë për sukses, për famë dhe për duartrokitje tuaja. Janë sonte në garë 11 finalistët. Thank you.
person të t'ju befasojnë me performancat e tyre. Ka ndryshuar katërcifërisht jeta, nuk janë më të njëjtat ritme. Tashmë ju duhet të bëjnë një kompromis të vogël me gjumin sepse oraret janë më të sunguara pasi provat rigoroze i thrasin. Janë shumë serioz, ambicioz, punojnë pareshtur dhe sonte do t'ju kënaqin, padyshim. Janë ata 11 finalistët. Shumë fat vajzat e djem. Suksese sonte. Edhe njëherë në kanalin ton zyrtar në YouTube ose në linqet që publikohen nesër në faqen zyrtari X Factor Albania me 2 i, 1 i a, juve mund të klikoni performanca duke shkruajtur Live Show 7, emrin e konkurentit dhe titullin e këngës. Sa më shumë klikime, aq më të lumtur jemi ne. Kemi dhe një ide se kush është më i klikuari në këtë mënyrë. Dhe tani do të nisim garën, por përpara se ta bëjmë këtë gjë, do të hapim zyrtarisht linjat e votimit. I vetmi motiv për të cilin X Factor nuk thuhet, ju lutem zonja dhe zotrinj fikni celularët. Mbajini silencios, po mbajini të hapur dhe filloni dërgoni mesazhe tani sepse linjat e votimit hapen zyrtarisht. Jemi kënaqur shumë, Kosova shumë aktive, Shqipëria nuk diskutohet që është gjithmonë shumë besnike e këtyre platformave ku votimi është i rëndësishëm, votoni, votoni, votoni. Dhe jemi gati, nisim garën. Mirë mbrëma dhe njëherë jurisë super elegante sonte. Jeni në formë, apo jo? Dhe gati për të nisur një tjetër mbrëmje të bukur. Do të filloj me kategorinë e Albanit. Situata është 3 djem në skuadrën e Albanit, 4 vajza në skuadrën e Julianës, vetëm një mbi 23 vjeç në skuadrën e Vesës dhe 3 grupe në skuadrën e Pandit. Do të vi për të çelur mbrëmjen e sotme një këngëtar në skuadrën e djemve, ka zgjedhur një këngë shumë interesante të Vasco Rossit, këngëtarit italian i cili bllokon të gjitha autostradat kur ka koncerte në Itali. Unë mezi presa dëgjoj në një version këngë italiane alban. Sa bukur që ke zgjedhur një këngë si kjo. Faleminderit Alketa, mirëmbrëma të gjithëve. Faleminderit për atmosferën. Mirëmbrëma dhe teleshikuesve. Është një këngë shumë e bukur, i ri shumë këtij këngëtari. Kam përshtypjen që duke ardhur italisht për herë të parë, sjell një freski në këtë skenë. Ai është Cristo. Performanca e javës kaluar mendoj se ka qenë një nga më të bukurat dhe më të arrirat. Duke marrë parasysh javën e kaluar kam qenë në showdown dhe kësaj jave dola me shumë sukses. Edhe unë dua të bëj avokatin tënd sot, tregove që showdowni javën e kaluar ishte i padrejtë. Unë e shijova çdo moment të Kristos sonte, performancës së tij. Kristo pati një performancë të mrekullueshme, do thoja unë. Jam i lumtur që ul në piano dhe tregoi pjesën e tij më emocionale me një këngë me vërtet shumë të bukur. Jam kurioz të shoh të dielën ashme nëse do të shpalosi ndonjë vlerë tjetër nga ato që mban për brenda Kristo. Kënga e radhës është një këngë pak a shumë e njëjtë, por është pak a shumë edhe më e fuqishme se kjo. Soli, tu mi vedi insieme a me, hai ragione.
Jam shumë e gëzuar edhe për një fakt tjetër, ka patur shumë kërkesa, po me të vërtetë shumë, po kapaciteti ynë këtu nuk i përballon dot aq shumë kërkesa për bileta. Shikoni se ç'bëhet me ato balkonet atje. Mirë që nuk po vini. Aq shumë njerëz kemi sonte nga Shqipëria dhe Kosova që kanë ardhur këtu për ta parë shfaqjen live. Alban, je i fundit që do flasësh, nisim nga Juliana. Si të duk Stiamosoli? Jam vërtet shumë e lumtur që jo vetëm Kristo, po në përgjithësi të gjithë konkurentët kanë ecur jashtë masa dhe kanë treguar që duke punuar fort mund të bëhen artistë së ardhmes, artistë kësaj skene. Unë sot, përveç se fjalë të mira për Kriston, ishte vërtet një performancë shumë e bukur. Bravo qof. Vesa, si ndihesh, Mirje? Jam shumë. Se ke mbetur vetëm një konkurrente. Po më matë fortë në kamë. Ta inkurajojmë Vesën, ta inkurajojmë? Jo. Se Vesa ka qenë e mërzitur në fundë të mbrëmjes kaluar. Më ka shumë keqë normalisht sepse janë konkurentet ata që e vuajnë garën më shumë se ne. Ka ardhë keqë për ata. Po që gjithsesi gara vazhdon. Po unë desha t'i thëmë Kristu se gjithmonë më ka pëlqyr shumë. Gjithmonë ka qenë ajtë që më ka bëmishën kokra. Po në fillim, mbase pak i pas sigurt, po në refren e more vetën dhe s'kam dëgjuar më fuqishëm do njerë se këtë refren që. Kam vetëm një këshirë të vogël për Krisën, në të ardhmen mundo pa të komunikosh me kamerat mbase pak më shumë, apo t'jesh pak ma i lirë në skenë. Kjo është e vetë një këshirë, po ndryshe ishte hapje shumë e bukur. Pandi? Gëzuar Pashkët. Kristo. Kristo, Kristi unë gjallë. Kristo, Kristi. Ti në fakt nuk ishet nevoj të rinjallesh e sot se ke ardhur mirë edhe në netët e tjera. Por, do më lejojnë kolegët, unë nuk jam muzikant dok, profesionist, po ndoshta do të bëja një vrejtje të vogël, mbylljet e refreneve. Ajra gjonu, ajra gjonet e diçka e tilë. Kam përshtypjen që nuk janë në modë ato lullet, ndoshta duhen kënduar drejt, edhe Vasko i këndon drejt, por sot janë më në modë drejt. Mund të jetë, po, mund të jetë ajo, mund të jetë, po, ndoshta, jam dakord me ty. Po, mirë. Konsensus. Sa mirë që jemi dakord dhe me ngjyra sot, gjithë në të zez. Po, është një detaj aq i vogël sa, me fjalë, sonte e Kristo pati energji, shpërthim, emocion, ngjyrë, performancë. Nuk e di çfarë mund të kërkosh më shumë një artisti se kaq. Kristo, you are the best. Bravo. Kristo, ti vetë je i lumtur? Si ishte ta hapje X Factorin? Jo, ishte pak stresuese, po kur mbaron gjithçka mrekulli e vërtet. Kristo, çfarë të kanë thënë për performancën e mbrëmjes kaluar? Se ka qenë vërtet një nga momentet më të bukura për gjatë gjithë këtyre netëve. Ajo piano e kuqe me atë barin jeshil na ka mbetur në mendje të gjithë dhe kënga ishte ndryshe nga gjitha ato këngë që ke kënduar deri tani. Ç'të kanë thënë? Ç'ke lexuar për veten? E kanë cilësuar si performancën time më të mirë deri tani ato. Stay. Kristo, shumë modest edhe ndonjëherë në ndonjë sketë detyrën personale këtu nëpërmjet gjithë kolegëve që punojnë, mundemi të rrëmbejmë ndonjë të dhën lidhur me ta. Ka punuar që 14 vjeç DJ. Prandaj nuk është rastësisht këtu se njerëzit që e duan punën i sjell puna këtu. Po shumë bukur që ka punuar, ka pasur një rrog, ka pasur të ardhurat, ka pasur një motiv për ta bërë jetën më interesante. Kristo, edhe një herë ti themi të gjithë fjerakëve dhe shqiptarëve dhe kosovarëve që pëlqejnë të votojnë në kodin X16. Faleminderit. Do të shkruani vetëm X16, pa hapësirë, pa emrin e Kristos, pa fjalën kodi, vetëm X16 si tekst mesazh, do ta dërgoni më njëherë në 55005 dhe vota juaj është kalkuluar. Suksese Kristo. Do të vazhdojmë tani me një këngë shumë të fuqishme dashurie, Zhëtem me Lara Fabian. Shumë e bukur, siç është dhe impenjative dhe e vështirë në të njëjtën kohë, e ka zgjedhur Juliana për konkurrentën e skuadrën e vajzave. Dhe në fakt, ajo në fakt e ka zgjedhur vetë këtë këngë, sepse e kishte me shumë dëshirë, edhe është Saviana. Performanca e javës kaluar, më themi ishte një performancë shumë e bukur, kisha shumë emocione, sepse ishte një natë shumë e veçantë për mu. Bravo, bravo, bravo. Mund të them që Saviana pa u ngjer fare, kada ka dalë, erdhe dhe u bë nga vajzat më e forta Juliana. Yeah.
Këtë javë do të vi me një këngë tepër interesante, do të këndoj në frëngjisht, edhe shpresojmë që vërtet bëj sërish një performancë të denjë. Është një këngë shumë soul, shpresoj që publiku t'i përjetoj ato emocione që po do përjetoj dhe unë ato qaste. Qel Shkodra në këtë garë muzikore, Alban, si ishte Saviana sonte për ty? Unë do bëj dy vlerësime, do të një profesional, një personal. Ai profesional i është që ishte një performancë e shkëlqyer, e sakt, dhe nuk pash absolutisht asnjë gabim të paktën që këtu, në transmetim ndoshta është pak më ndryshe gjithmonë, si nga ana interpretative, si nga ana vokale. Kurse vlerësimi personal do thoja që është një këngë që mua nuk më ngroh shumë, nuk më jep shumë emocion. Ndoshta kjo është çështje shihesh, një këngë që është pak e lodhur si këngë. Me fjalë është një këngë që nuk hyn ndoshta edhe në shijet e mia dhe nuk më depërtoi shumë emocioni. Kjo nuk ka lidhje thash, nga ana profesionale thash se ishte një performancë shumë e saktë. Kështu që Vesa? Më falë, do thoja vetëm këtë që kam pikërisht dëshirë që Savianën të ashote ka do gjërat, le temi, që ka bërë bashkë me Julianën pak më specifike, më unike, më interesante, pse jo, ku edhe në një farë mënyre sfidon veten, më thonjë sa. Vesa? Unë për dallim prej Albanit, është e vetëm herë që kjo këngë më jep emocion nga Saviana. Është për të vlerësuar shumë. Ishte... Këngë e duhur, ishte
Performanse dur, interpretimi dur, veshje dur, gjithçka e ka sjell në mënyrë gati perfekte sa Avianën. Është shija ime mbase, asu nuk është se pëlqej shumë këtë këngë, po që Saviana me vërtet më ke emocionuar shumë. Sonte bravo shumë. Pandi, mua më duket shumë e rritur Saviana që nga dita e parë që kemi takuar në audicionin e Shkodrës, është transformuar në një vajzë përveç se me cilësitë veçanta vokale, është transformuar edhe... një artiste që shumë shpejt do të ketë skenën profesioniste të mund. Po çfarë feminiliteti admirueshëm, çfarë elegancë. Bravo Saviana. Shkëlqen Shkodra. Si ishte zhëtem? Jo, edhe unë jam dakord me Albanin, është një këngë që kemi dëgjuar, stër dëgjuar në për talent show, në për programe të ndryshme, është pak e lodhur, le të themi, kemi dëgjuar shumë versione, por versioni Savianës ishte i sakt, me pak probleme në refren, jo probleme të saktësisë intonative, por që zëri nuk mori dritën e dur në refren. Ai zë i bukur që ka Saviana nuk pati atë shkëlqimin e fuqishëm në refren, po them. Juli, duhet të di mendimin tënd kur Saviana këmbgulte që ta këndonte domosdoshmërisht të këngë, çfarë i the? Absolutisht, në momentin e parë që e kam dëgjuar nga Saviana, i kam thënë absolutisht që jam dakord me ty. Kjo është një këngë që ty të përshtatet më së miri. Dhe sigurisht që kur Albani thotë që në mendimin e anën profesionale, Saviana është e përkryer, un po të them vërtet që ajo është e përkryer dhe mua më mjafton kjo gjë sepse nuk po konkurojmë nëse kënga është e dëgjuar, është këngë festivalesh apo është tërë dëgjuar apo është bërë boss kënga, ka shumë këngë në talent show që janë bërë boss ndoshta për publikun, por që një personazhi i rrin mjaft mirë dhe tregojnë cilësitë më të mira tek ai personazh. Dhe un besoj se zhëtem ka bërë që Saviana sot të tregoj edhe që ditë këndoj shumë mirë në frëngjisht, që ajo nuk e një absolutisht fare frëngjishten, edhe që di të ndrisi në notat lartë ashtu si kur se ndriti Saviana sot, edhe që tregoj që Saviana është bërë jo vetëm një profesioniste, por që si që tha Pandi, shumë shpejt do nazëri vëndin edhe në të tjerëve. Faleminderit Saviana. Edhe votojni Saviana në X5, nuk haroj as njerë të atëm. Saviana i merë shumë seriosisht vrejtjet. I futet mërzitja në lëkur dhe ajde pra të dajnë pasaj një avë. Prandaj është ajë që mirë dhe ka ecur. Sigurisht, i merë seriosisht vrejtjet e profesionist dhe ju prandaj jeni këtu. Apo jo, Saviana? Tjetër, ju falenderoj shumë për gjitha vendimet. Bravo. Pse zgjodhet i zhëtem? Nuk e di, sepse më duk se mund të jepja aftësit e mija vokale. Por gjithsesi, s'ka gjë. Personalisht, mendoj që Saviana është nga konkurentët që ka ecur më shumë për gjatë netve. Urimet më të mira dhe të rëmbesh sa më shumë vota, se finali është të marrim sa më shumë vota nga publiku. Vajzat e diem, zonja dhe zotërinj që na ndiqni nga ekrani. Në qoftë se nuk doni që Saviana të largohet nga ky program dhe të përsërisë sfidën së njëherë, ka jetuar emocionin e showdownit, atëherë votojeni. Një votë e juaja në 55005 i shpëton Savianës jetën, si thuaç, në gjuhën popullore dhe nuk e rrezikon atë nga largimi i kësaj mbrëmje nga kjo garë. Saviana të votohet sot jo vetëm nga Shkodra. Suksese Saviana. Sot e ka dhe një risi tjetër programi, për herë të parë, ne kemi vendosur që konkurentët të prezentohen edhe me këngë të muzikës Shqipe, më në fund. Dhe të ketë këngë nga repertori muzikës shqiptare dhe ajo që do të vi tani është një nga më të bukurat e një këngëtare që është një nga të preferuarat e mia dhe të shumë shqiptarve, ka 7 milion klikime në YouTube, një nga këngët e saj originale, është fituese a vitit 2001, është një këngë Aurela Gaçës. E ka zgjedhur Juliana për një nga konkurentët e kategorisë së vajzave, e prezantojmë bashkë. Dhe nuk ishte si të fillonte ndryshe mbrëmja me këngë shqiptare, përveç se me një këngë Aurela Gaçe. Dhe do ta sillte vetëm Jessica. Performanca e javës kaluar nuk ishte një nga performancat e mia më të mira, sepse u mbledhëm të gjitha bashkë. Emocionet e të qenit i pari, kënga ishte një këngë goxha e vështirë dhe nuk doli siç unë prisja. Gjithsesi u pëlqye nga publiku, erdhi vërtet e fuqishme, bëri një hapë spektakli në mënyrë të mrekullueshme. Këtë javë do të vim me një nga këngët më të bukura shqiptare, do të cjell një frym të re, do të cjell një veçanti të Jessicës, do të cjell atë egërsinë që e brendshme që Jessica e ka gjithmonë. Do vim me një këngë të këngëtare shqiptare shumë të njohur siç është Aurela Gaçe. E adhuroj originalitetin dhe zërin e saj sepse kur e dëgjon dallon nga gjithë të tjerët. Do të tregoj vërtet se Jessica vlen shumë për çën X Factor gjatë.
Alban. Mund të them që ishte një provë e kaluar me sukses nga Jessica sot, një këngë shumë e vështirë do thoja unë, e kënduar nga një këngëtare që ka një vokal shumë të fuqishëm dhe është një interpretuese shumë e mirë si Aurela. Dhe nuk është e lehtë të këndosh. Zakonisht shqip çdo gjë bëhet pak më e vështirë. Dhe kur i shkruajmë ne këngët dhe kur i këndojmë në shqip zakonisht humbasin pak në krahasim me anglishtën, sepse vetë shqipja është e tillë, sidomos për këta të rinj që nuk kanë kënduar shumë shqip në jetën e tyre, kanë përshtypjen e kanë shumë më të vështirë. Unë jam një suportues i Jessicës në përgjithësi, e dua Jessicën si tip, e dua si stil, si ngjyrë. Sonte duhet të them që ndoshta Jessica nuk dha 100% e saj. Dhe mund t'i jepte pak më shumë energji, siç e kërkon vetë kënga, edhe më stabile në nota, por pavarësisht kësaj, thash dhe njëherë, unë jam suportues i Jessicës dhe e vlerësoj shumë atë për aftësitë të tjera që ka. Kështu që nuk i humbet vlerat edhe për faktin për kaq sa është e re, për kaq sa shumë sakrifikon dhe punon fort. Unë e shoh gjithmonë është e fokusuar 360 gradë dhe unë këta artisti dua, realisht dua të shoh të këta të rinj vullnet dhe dëshirë të zjartë për të ecur përpara, dhe Jessica e ka këtë, kështu që shko Jessica në këtë mënyrë. Kënga e parë që do publikohet pasi të përfundoj eksperienca e X-Factor dhe domosdoshmërisht në Shqip, ajo tjetra që do t'i çojë në tregun evropian apo amerikan, le të shpresojmë, do të jetë në anglisht. Kështu që shumë mirë që eksperimentove dhe të kënduar në Shqip, se ku do shkojmë ne pas Shqip, kur X Factori është X Factor Albania. Ata anglishten jemi dhe ne këtu në rresht, po ashtu. Edhe unë e bëj me qef, ë. Desa? Jessica, unë isha pak më shumë e butë javës së kaluar me ty, po sonte nuk do t'jem, për shkak se dua t'jap sa këshilla që mendoj se duhet të vinë ty në të ardhmen. Unë besoj se edhe publiku në salë dhe jashtë salës e ka kuptuar që ti sonte nuk ishte në formën tënde më të mirë. Mbase notat e larta e ki pak problem, po që kjo është vetëm një këshill që ti në të ardhmen ta marrësh si këshill për të mirën tënde. Unë mendoj se mençuria çdo këngëtarit është që
ta di kufirin e zërit e ti. Do me thënë, nëse ti ki një kufi zërit, luaj me në brenda atyre kufive. Jo të marrësh ndoshta këngë që janë shumë dështira dhe që në basë e ty nuk mund të qëndrojnë ashtu si që zërit do të qëndrojnë. Sepse ti në fund fundit ke një zët jash zakonshën dhe kjo nuk mund të mohot nga së kush. Pandi? Unë ju kërkoj ndjesje për sërit duhet bëjë dy vërejtje. E para, jo, e para nuk ka lidhje fare me Jessica-n, po është e llojit gazetaresk. Kur thuhet një këngë e Aurela Gaçës, domethënë ka një lloj gabimi gazetaresk, sepse nuk është... Mos më thuaj që tekstin e jetoje ka shkruar Pandi Laçi. Jo, nuk ka rëndësi. Kënga është e tjetër kujt. Kush e ka shkruar tekstin? Kënga është e tjetër kujt si pron, është autorit të muzikës. Adrian Hiles apo jo? Unë flas është Adrian Hiles. Ta prezantoj me shumë kënaqësi. Jo, shiko, më fal. Unë them që kjo ndodh zakonisht vetëm në Shqipëri. Ku ke dëgjuar ndonjëherë këngë e bërë nga James Hetfield dhe këndohet nga Beyoncé? Këngë e Beyoncé mbaroi pika, mbaroi muhabeti, s'ka këngë Beyoncé. Jo, nëse Pandi Laçi është autori i tekstit. Jo. Nuk kemi as të konkurrencë as festival. Në festivale përmendet, festivale. Jo, Alban. Kënga është. Jo, dakord. Po thuhet, dëgjoj, është të vërejtë. Keni gjë për Jessica Pandi. Stop. Pamarsisht se stop. E them me shumë fortë që është gazetareske, thuhet këngë interpretuar nga Aurela Gaçës. Me leje? Domethën, shtohet edhe një fjalë më tepër, këngë interpretuar nga Aurela Gaçës. Jo, është kënga e Aurela Gaçës. Realisht, do ma jepni mundësinë? Po mirë. Të kënaqë të gjithë. Në fakt, në vazhdim të mbrëmjes, kemi një tjetër këngë që është e po të njëjtë autor dhe unë kisha lënë për atë këngë tjetër që ka shkuar në Eurovision, që të them drejtën. Kështu si përmbajtje skenarit. Jo, s'është puna e Adi që ne kemi shumë shokë edhe të tjerë kompozitor. Unë e them vetëm që ndoshta ne në Shqipëri i kemi këto lloj kornizash. Jo, më është esenci të jo, përkundrazi, ne jemi gabim. Ne në Shqipëri jemi gabim, sepse jashtë respektojnë shumë autorin. Për hir të vërtetës, shtohet diçka, shtohet një folje, thotë kjo këngë, një këngë e cila më përpara është interpretuar. Anketa ti që ke ndjekur X-Factor anglis edhe amerikan. Alesh Gjesi ka të prit vendim. Po, dhe që ta mbyllim të diskutim dhe ta fokusonim mbi komentet e Gjesikës. Gjesika shkurt. Që tim të drejton e kësha ruajtur prezentimin shumë të plot për të dhënë kënaqësinë ty si kolegë, Adrianire si kolegë dhe muzikës shqiptari që ka shkuar deri në Eurovision. Pa tjetër. Kur ti ishte zemrën e Lampeng, që do të vi pak më vonë. Nuk ka rëndësi. Jo, për etik, okay. Unë do doja që të argumentoja deri në fund. Të falenderoj shumë. Po. Për sa i përket Jessicës, një gjë të vogël. Jessica, në refrenin e dytë, më duk si kur ishë undjeve pak e lodhur. Do më thënë, të përsëritja e refrenit. Jo. Po, është kanë shumë e vështirë. Unë e dua shumë Jessica-n. Jessica, unë të preferoj shumë për më tepër që ti je vetëm 14 vjeqe dhe ke arritur një pjekurit jashtë zakonshme. Por të lutem dëgjove një këshill, një vërejtje të vogël që të bëjmë. Më thonë që ka një mesazh nga Aurela Gaçë në një nga celularët, po e ndjek programin edhe thotë që kjo vajza me siguri do të fitojë festivalin e madhë në qofë se do interpretojnë dhe ndonjë film të ngjashme. Sa do të atoja, Alketa, sa do të atoja. Në fakt, Jessica mos u shqetëso fare zemra ime, sepse të në televizion, atje në shtëpi, Aurela Gaçë e ka parë interpretimin tëmë, dhe sa po ka dërguar një mesazh që thotë, wow, që parë interpretimin më emocionoj vërtet. Ishte originale dhe as pak imitim. Dhe besoj se fjalë më të mira se këto nga këngëtarja që vetë ka kënduar këtë këngë, edhe që i ka dhënë jetë kësaj këngë. Dhe që ta ngrofit zemrën dhe ty sa do pak në këto momente. Besoj se nuk ka. Edhe fjalët e mia do të ishin të pakta në këto moment. Gjithsesi, unë mendoj se një këngë kaq e vështirë dhe jam e bindur për këtë gjë, pasi janë të pakët edhe artistët shqiptar që kanë guxuar ta këndojnë këtë këngë përveç Aurela Gaçës. Sepse kjo është një këngë shumë e vështirë, është një këngë që gjatë gjithë kohës refrenin e ka shumë lartë edhe është e lodhshme, ka frymarrje të lodhshme. Dhe unë besoj se ti e përballove mjaft mirë, fakti që ishte live, fakti që solle gjithë këtë emocion, ishte totalisht e mrekullueshme
dhe unë përveç se i them publikut ju lutem votojeni këtë vajzë që meriton shumë. Nuk kam çfarë të them tjetër. Faleminderit Aurela Gaçës që vlersoi kaq shumë. Faleminderit. Jessica, çfarë komente ke ti tani për këtë diskutim, se është pak e polarizuar juria. Një pjesë mendojnë që ka qenë mirë dhe gjysma tjetër e hemisferit tjetër thonë që si ishte maksimumi. Atëherë i vlerësoj shumë shumë komentet e rris. Shumë faleminderit për gjitha këshillat. Do mundohem ti rikuperoj gjatë gjithë kohës. Aurela, shumë faleminderit, ma ke bërë këtë ditë 1000. Të dua shumë, ju dua shumë të gjithëve. Kjo është një ditë shumë e rëndësishme sepse të marrësh një vlerësim kaq të madh nga një këngëtare po aq e madhe si Aurela Gaçi është një ëndër. Votoni Jessica në 55-005, jepini votat tuaja që Jessica mos përfundoj në showdown. Ajo sfida e mbrëmjes që e përjetoj si të tmerrshme, disa prej konkurrentëve po si një mundësi shumë të mirë, disa të tjerë për treguar që me të vërtet vlejnë dhe meritojnë që ndrojnë këtu, në fund fare askush nuk e do, duan ta evitojnë. Kështu që duke qenë se ekziston mundësia që Jessica të largohet nëse kalon në sfidë, juve që e doni dhe e pëlqeni, votojeni tani në 55005 kodi X11. 11. Suksese Jessica. S'mund të jeti shesht X-Factory në një diskutim dhe një temperaturë vlimit të herpasershme duhet ari diskutimi i panelit ton. Tani do të vinë një këngë që do na shqetësoj pak, do na shplodhë të gjithëve, është një këngë që ata që janë prindër dhe kanë fëmijë me siguri kanë hasur kur në televizor shihet Lion King, Breti Luan, Elton John e ka kompozuar për të ilustruar dashurinë e Nalës dhe Simbës. Kënga titullohet Can You Feel the Love Tonight? Që ju të ndjeni sa më shumë dashuri nëpërmjet zërit të tyre, Pandi na i prezanton se cilët janë. Atëre, nuk është kënga Hakuna Matata e filmit The Lion King, po Can You Feel the Love Tonight, këngë e kompozuar nga Elton John dhe e interpretuar nga Elton John, grupi X. Performanca javës kaluar, mendoj se shkoi mirë. Kishim një këngë jashtë stilit ton, kishte edhe një harmonizim shumë vështirë zërash, por mendoj se ja dolën mbar. Duke marr parasysh dhe gjykimet e juris ishin pozitive. Jem ka krijuar një par standardi të mirë. Me këtë këngë dhe me performancën e javës kaluar, ju keni vënë bazamentin shumë të fortë në X-Factor. Grupi X po dëshmojnë talentin e tyre si instrumentist, por edhe si vokalist, javën e fundit solën muzikën e një grupi të fort rock amerikan, do t'jenë një befasi e bukur edhe javën e ardhshme. Kënga e radhës do t'jetë një këngë shumë dinamike, po mundojmë shumë për këtë këngë, është paka shumë e vështirë në harmonizim, por beso se da dalim bangu.
këtë ritëm Duart Rokitjesh dhe mënyrën se si keni thënë grupi X më virin diskotekat e Ibicas. Mirë pritën çunat nga Elbasani. Ja dhe Bruno Marsi nga Shqipëria. Alban. Më vjen mirë që çunat kanë suport sonte. Është një nga pak herë që e gjetëm bëhet qefi, që të ndahet pak, të bëhet balancat e duhura, pse jo. Çuna, me qenë i sinqert, ka pas disa luhatje të vogla, sidomos të referi parë një dy stonatura të vogla, të cilat kanë qenë edhe shkak harmonie, ndoshta mundi të dëgjoni dhe vetë. Por, unë i toleroj, qëko, duat teme dhe një gjë edhe atyre teleshikuesve pak në thonjza, le themi më kritika po skeptik ndaj vlerësimeve tona që nuk jemi këtu për të bërë shumë shkollë. Në i fjalë të them që tonaliteti, apo ngjyra, apo intro, stonove këtu, strofa, refreni, etjera. Nuk e kërkon ky spektakl, nuk e kërkon të jemi kaq të detajuar. Ne merremi në përgjithësi me thelbin, pra me performancën, me ngjyrën, me emocionin, dhe me ndonjë stonatur apo ndonjë gabim të vogël, por pa i hyrë detajeve. Sepse do bëheshim jashtë masë të mërzitshëm, me ato komente kaj shkollore do të jonë. Parësish nga kjo, ndoshta ishte, mua sot nuk u përcollë shumë emocion si që bëni ju zakonisht, dhe besoj që mund tjetë edhe për shkak të këngës e cila është i këngë shumë e bukur, po këngë më aktoreske për musical, një këngë që nuk është e bërë për botën pop, nuk ka një refren klasik, me fjallë, është më shumë për musical, për shfaqe, kërkon aktrim. Unë e një mirë këtë këngë dhe ndoshta kjo mund tjetë një arsye e cila nuk depërtoj sondet e unë si që bëni ju zakonisht. Por, Çuna, ju jeni shumë të zotë dhe këte e keni treguar që shtap javë. Tani, se kjo djali nuk ka me emri që ka patur shuhet Bruno, që kur filluan të atrisnin Bruno Mars të gjithë, është edhe pak prepotent nga natyra dhe thotë. Të bëjë edhe një sjarim të vogël. Se Juliana po bënde dalgët. Të bëjë edhe një sjarim të vogël. Jemi dhe njerëz, nuk jemi profesora të rept të viteve 40. E fjallë, kur unë bëj kritikat në fund i shohë që mërziten dhe them gjithës e si Çuna jeni shumë të zotë dhe keni treguar javët që kaluon. Po duan të të përshëndesin Çuna, duan të të përshëndesin Alban. Kjo është vetëm për ty. I pata dalgët me ty, i pata dalgët me publikun, nuk i pata fare dalgët me ty, e pata me publikun, se sa erë në temi në një. It's enough to make kings and vagabonds believe the Albani dhe Juliana pinë Pepsi shumë mirë, ndërsa Elbasandin që kanë ardhur sonte këtu, kujdes mos na bini nga balkoni, nga lozhat e teatrit Klan. Megjithëse edhe juve në qoftë se pini Red Bull dhe porat, nuk ka problem se Red Bull ju bën me krah. Përfitova pa kohë televizive. Juliana, seriozisht si të duk tani performanca e grupit X? Tamam, seriozisht, sepse djema unë vërtet ju kam bështetur juve çdo javë. Dhe gjithmonë ju kam dhënë dhe këshilla, por nuk e di pse sot nuk ju pash bashk. Nuk keni komunikuar në asnjë moment me njëri tjetrin. Ishit të shpërndar. Qezim në 2-3 momente ishe komplet sikur nuk e mbaje mend tekstin dhe nuk po e merrje veten. Ishe i hutuar, vërtet. Dhe me këtë demonstrimin që sa po bë tani në live direkt, tregua që edhe vërtet kishit disa probleme në harmoni me zërat. Që undesh gjatë kohës. Keq më vjen sepse ju e dini që unë i vlerësoj shumë, por vërtet që kjo ishte sot. Vesa. Ata,
Dëmi u ja pak zemër, me gjithse edhe unë pajtuam edhe me Albanin dhe me Julianën, po deshta me dit, qka deshta me thonë qazimi? Jo qazimi. Deshta me pyjt Gjevdon, qka deshta me thonë ma të ulljën, por se se mora, vesh? Gjevdon. Nuk e kontrolova dot. Ah, okay. Okay. Jo, base ishte penaliteti këngës jo ndoshta aq të dëgjuar sa që publiku e din apo e ndjen, po që gjithsesi unë e di që këta djem do ecin shumë gjatë. Nuk e di si e ke parë ti, po kjo është një nga këngët më dëgjuar të Elton Johnit. Elton John po jo nga ne. Nga shqiptarë në pozitiv. Për pak të nuk u duk, nuk na e dhatë atë emocionin e duhur. Unë them, du si aron diçka, ju kam bështetur gjithmonë, jo vetëm ju, po gjithë konkurentët nga fillimi deri në fund, sepse dhe vetë kam qenë atë pozit dhe asnjëherë nuk kam qenë negative, gjithmonë kanë qenë pozitive. Këto janë vetëm këshilla që mbase në të ardhme mund t'i përdorni për të mirën e juaj. Kaq. Rëndësi kanë qofse e keni ndjerë dashurinë. Se dhe gjithmonë ndjejmë dashurinë e juaj, vetëm kënga duhet të ndrohet. Pandi. Madje edhe ajo Ronja në gjunjë ishte një shprehje dashurie. Po pra Vesa, kjo është nga këngët më të bukura të dashurisë. Edhe ajo performanca që bëri Gjell do ishte e pjesë e Romeo dhe Julietës skenës së njohur. Se nuk e kuptova çka ishte. Pandi, kemi komente të tjera për grupin X? Jo, unë nuk kam asnjë koment, unë i vlerësoj të gjitha vërejtjet e kolegve, ma dje, po thyë një tabu, po bëj unë një vërejtje për grupin X, dhe më tepër për vetën time, ne kemi interpretuar, do më thënë ju, këngë të Elton John, kështu që mund të vinim edhe me një këngë tjetër, sepse kjo ishte kënga e dytë Elton Johnit. Që është e vërtetan, ne gjithmonë kemi dashur të vim ndryshe, por menduam që këtë javë ta sjellim këtë këngë që është kënduar në version solo nga një version grupi, do më thënë në tre zëra. Kjo është. Grupi X, edhe njerë kodi juaj është? X10. X10 për të gjitha ta që mendojnë që du t'i vendosi notën 10 për këtë performancë grupit X, po dhe 9 dhe 8 është pranushëm, sepse është një vlerësimi mirë. Votoni duke shkruar X10 në 55005 për grupin jo X, po për grupin 3X, me që ka 3X-a që nga solo ne i bëm trio në këtë program, dhe që kanë ecur shumë mirë deri në live show 7. Nëse në fund të mbrëmjes nuk doni të ishini në sfidë, shpëtojeni duke dërguar një mesazh tani. Merrni celularët në dorë dhe jepjeni këtë kënaqësi çunave suksese grupit X. Vodafone Albania është sponsori zyrtar generali X Factor. Faleminderit shumë fuqisë Vodafone që shmenen në këtë rrugëtim në kërkim të talenteve, i cili nisi në shtator të vitit kaluar edhe u finalizua me këtë show të jashtëzakonshëm që përcakton një standard të ri teknologjik dhe artistik për ekranet shqiptare. Televizioni Klan dhe Vodafone Albania se sponsori kryesor i këtij produksioni sjellin këtë artist të rinj me gjithë këtë suport i jashtëzakonshëm në shkëlqimin e të dielave. Do të vazhdoj rrugëtim deri në fillim të qershorit dhe së shpejti në stinën e re koncertore të Vodafone, të ftuar special do të jenë përgjatë gjithë vitit konkurrentët e X Factor Albania. Shumë faleminderit për zgjedhjen dhe për vlerësimin që keni ndaj këtyre elementeve të rinj që po vinë si risi në skenën e muzikës shqiptare. Dhe ju rikujtoj se në Teg çdo të premte në orën 18 pasdite ju mund të kaloni një pasdite shumë interesante. Keni 2 pika nga kunisja në autobuzët gratis, pa shpenzuar fare para për biletën e transportit, ose në qendër të Tiranës pranë Saatit, ose pranë dy pullave binjake përballë piramidës. Ju çon vetëm për 4 minuta autobuzi në Teg. Ajrosni mendjen, ajrosuni edhe vetë, kënaqeni duke bërë pak shopping, por mbi gjitha përveç se të shpenzoni pak para ose aq sa ju lejon buxheti, kënaqeni me zërat e konkurrentëve tanë, të cilët janë aty për t'ju sjellë një të premte ndryshe në Teg çdo të premte në orat 18. Pas publicitetit vazhdon gara në X Factor Albania, katërt tjetër e konkurrentëve. Mos mungoni.